Ja ku jemi rikthyer në studio, do të themi mirëmëngjes nënkryetarit Bashkisë Tiranës Arbian Maznikut, mirëmëngjes se mirë erdhe. Faleminderit që e pranove ftesën, po ju e quani buxheti më i lartë, po në fakt çdo vit buxhetet rriten, me rritje janë. Pse është e ndjeshme rritja këtë herë? Atëherë ne vim me një buxhet I cili ishte në vlerën e 56 miliardë eurove, 56 miliardë lekëve në vit para 3 vjetësh, pra në vitin 2015, një buxhet si vjet për 16 miliardë lekësh. Pra nuk kemi të bëjmë një rritje normale. Trefishim. Është pothuajse një trefishim I buxhetit në një periudhë 3 vjeçare. Rritje kjo e cila vjen sipari nga mirë menaxhimi dhe fakti që sot në qytetin e Tiranës çdo njeri, çdo biznes paguan taksa dhe I paguan ato në mënyrën e dur. Pra nga një zgjerim madhor I bazës së taksapaguesve të qytetit. Në këtë mënyrë jo vetëm kemi më shumë të ardhur për qytetin në mënyrë më drejtë, por kjo na ka dhënë mundësinë që gjatë këtyre viteve të kemi mundësinë që nga të ardhurat e vetë bashkisë të investojmë shumë në përmirësimin e infrastrukturës së qytetit në mënyrë të ndjeshme. Ajo qytetarët e shohin dhe dallojnë në mënyrë të përditshme përmirësimin e punës së bashkisë, vjen dhe prej faktit që bashkia ka pasur më shumë të ardhurat. Duhet të thënë gjithashtu që në këtë vit ne kemi dhe një grant I cili është më I madh se një vit më parë nga qeveria qendrore, si rritje e ligjit për financat vendore që kaluan një vit më parë, si vjet qeveria ka caktuar 1% të prodhimit të brendshëm bruto, I cili ndahet në formë granti të gjitha bashkive, që thotë nuk është vetëm Bashkia e Tiranës, por të gjitha bashkitë të gjithë vendin, si vjet kanë një grant më të madh nga ana e qeverisë qendrore. Është rezultati I mbledhjes së taksave apo edhe rritjes së taksave? Atëherë, si vjet ne nuk kemi një ndryshim të paketës fiskale, pra asnjë nga taksat vendore nuk ndryshon gjatë këtij viti, ose nuk është parashikuar ndryshoj gjatë këtij viti, ndaj dhe nuk vjen ndryshimi si rrjedhoj I rritjes apo ndryshimi I taksave. Vjen vetëm si rrjedhoj I zgjerimit të bazës së taksapaguesve dhe I përmirësimit të eficiencës së mbledhjes një pjesë të taksave. Partia Demokratike thotë që fatura që do paguajnë qytetarët në muaj do shkojë tek 75.000 lekë të vjetra. Do kishte qenë shumë e udhës që Partia Demokratike argumentin e saj kishte mundësi ta bënte në Këshillin Bashkiak, duke qenë prezent aty për arsyeën për cilin qytetarët I kanë votuar, dhe aty të kishte marrë përgjigjet për secilin prej shqetësimeve që ato mund bënin. Qytetarët e Tiranës kanë votuar qytetarët Bashkiak për të ardhur në Këshillin Bashkiak dhe për të pasur mundësi që të bëjnë debatimin, argumentimin e çështjeve që ata mendojnë dhe besojnë. Dhe aty do kishte marrë përgjigjen që nuk është vërtet që kemi një çuarje të dhënave në atë shifra. Unë e pash për kuriozitet deklaratën e këshilltarëve bashkiak dhe janë fikse që thotë fjala popullore, hesape pa hanxhin. Por që janë rritur faturat dhe janë flyrë për shkak të këtyre taksave, kjo është e vërtet? Jo, s'është e vërtet. Sot qytetarët e Tiranës pagojnë një numër shumë të vogël taksash më shumë se sa 3 vjet më parë. Janë 1 ose 2 të ardhura, si vjet fillon dhe rritja e faturimit të ujit, por ama kanë marrë një shërbim I cili është disa herë më I mirë se sa në fakt taksat që paguajnë. Gjëja që vlen për të thënë është nëse neve kërkojmë që të kemi një qytet më të mirë, një qytet më të pastër, më shumë punë publike, më shumë vepra të mëdha, padyshim që këto janë gjëra të cilat kushtojnë dhe që vlen për të diskutuar nëse I duam apo jo. Është pak a shumë si në shtëpinë tonë, në momentin që ne vendosim që të rregullojmë soxhorën, të rregullojmë banjon, të lyejmë shtëpinë, gjitha këto janë gjëra që shpenzojmë dhe secili prej nesh bën një llogari, mbledh para për të bërë këto investime. E njëjta gjë vlen edhe për qytetin. Në momentin që ne duam që të rregullojmë lagjet tona që janë të prishur, ndërtojmë shkollat e reja, mbjellim më shumë pemë, të krijojmë rrugët e biçikletave, të përmirësojmë rrugët që ekzistojnë. Atëherë gjitha këto kushtojnë dhe do të paguajnë nga secili prej nesh. Nëse I referojmë për shembull faturës së ujit, ajo është shumë herë më e lartë se ç'vinte dikur, sepse aty janë shtuar disa taksa. Në faturën e ujit, sot qytetarët pagojnë dhe taksën e pronës, është një nga taksat që është shtuar. Mjafton të themi fjalë që bie që kjo është një taksë që ne pagonin para 4 vjetësh vetëm 7% e qytetarëve. Pra, nga 100% e qytetit, vetëm 7% prej tyre e pagonin taksën e pronës. Duke vendosur në faturën e ujit, kjo taksë sot pagohet nga secili prej qytetarëve në mënyrë shumë më të lehtë, nuk pagohet një herë në vit e gjitha, po pagohet çdo muaj një përqindje e vogël saj. Aty tipikisht fjalëgjimi nuk kemi të bëjmë një taksë. Taksa pronës është edhe si vjet, sa çka qenë gjithmonë,
Diferenca vetëm është që me administratën e përparshme, thjesht nuk e mblidhin taksën e pronës. Cili është objektive kryesore këtij buxheti që është trefishuar, thoni ju? Atëherë, qëllim ka? Ky buxhet është në thelb në fakt buxheti i qëndrueshmërisë. Nëse 2 vjetet e para qyteti ju desh të kalojë një situatë emergjente, që do të thotë ne duhet të kalonim situatën ku qyteti nuk po pastroi mirë, transporti publik nuk funksiononte, ku shumica e lagjeve ishin të shkatruara dhe duhet të ristrukturoheshin. Tashmë punët e bashkisë janë të vendosur në një udhë të mbarë dhe ne duhet vetëm që të mbajmë këtë ritëm. Dhe në thelb filozofia kryesore e buxhetit është pikërisht kjo, mbajtja e ritmit të punëve të bashkisë së gjatë këtyre 2 viteve. Ka 20 projekte shmëdhaja të cilat bëhen fillojnë këtë vit, pasi është përmbyllur në thelb një set prej projekteve të mëdha të viteve gjatë këtyre 2 viteve të shkuara. Ne si vjet fillojmë një projekt madh, i cili është projekti i shkollave të reja. Siç ju e dini, në qytetin e Tiranës ka rreth 91-92 shkolla, 82% e tyre funksionojnë me 2 turne. Dhe kanë funksionuar kështu në fakt që në vitet 90. Ne si vjet fillojmë aksionin e mbylljes së kësaj fagme të shkollave me 2 turne dhe brenda një periudhe 2 vjeçare do kemi mundësinë që të kemi shkolla të cilat do të jenë me 1 turn. Ka shkolla të cilat përfundojnë brenda 2018-s? Ne kemi përmbyllur tashmë 3 shkolla. Kosova për shembull përfundon? Po, ne kemi përmbyllur tashmë 3 shkolla që ishte gjithashtu e pa precedent në 4 vitet e shkuara. Kemi mbyllur shkollën Vetem në kombinat. Kemi mbyllur shkollën Hoxha Dasim, njësin 2 dhe një shkollë tjetër njësin 4 dhe jemi tashmë duke përmbyllur shkollën Kosova që shkolla e 4. Gjithashtu fillon dhe projekti i ndërtimit të 17 shkollave të reja, të cilat janë të shpërndara në gjithë njësit. Parat për këto 16 shkolla janë në buxhetin e 2018-s apo është ai partneriteti i famshëm publik-privat? Ky është partneriteti publik-privat. Njësi është hapur tashmë thirrja dhe besojmë se brenda muajit janar shkurt maksimumi do të zgjidhen aktorët që do ta zbatojnë këtë projekt. Projekti synon që disa investitorë privat kenë mundësi të ndërtojnë shkollat me financimin e tyre. Edhe ti mirëmbajnë më pas. Dhe ti mirëmbajnë ato për një periudhë 7 vjeçare dhe më pas bashkia do të pagojë çdo vit një sasi saktuar parash për këtë shkolla. Dhe në krye të 7 vjetëve do të kemi përfunduar pagesën e plot dhe shkollat do të bëhen sërish të bashkisë. Në këtë mënyrë ne marrim shkollat që në vitin e parë, por e bëjmë pagesën për to për një periudhë 7 vjeçare. Po projekti i rëndësishëm i bulevardit përfundon gjatë 2018-s? Atëherë, gjatë 2018-s neve që në muajin mars do të hapim 500 metra të tjera të bulevardit, duke çuar deri në nivelin 930 metra nga pikat 0 bulevardin e Mbaruar. Jemi gjithashtu pothuajse në mbarim të trasesë së rrugës deri në fund dhe jemi konfident që deri në fund vitit të 2018 do kemi shkuar deri në fund, ndoshta jo deri me rifiniturat, por do të jemi deri në fund me pjesën thelbësore të rrugës. Besojmë se do ta mbyllim bulevardin në muajt e parë të vitit në 2019. Pra brenda këtij mandati. Brenda këtij mandati patjetër. Bulevardin vetvete është një çfryrje, le të themi, e kryeqytetit në një tjetër drejtim, pra i jep një tjetër frymarrje edhe ndërtimeve, edhe zhvillimit të kryeqytetit në atë drejtim. Po a ecet paralelisht edhe me ato çfarë do ndërtohet në dy anë të këtij bulevardi në Patjetër, synimi ka qenë... Se natyrisht do ta ndërtoj privati, diskutohet, po aty ka procedura, ka leje, ka... Bulevardi është në thelb aksi kryesor të cilit qyteti Tiranës është ndërtuar dhe i cili në vitet 50-60 kishte pa lëvizur, pra ishte njëjti aks që qyteti ka pasur. Me zgjerimin e bulevardit në drejtimin të veriut, ne zgjerojmë aksin kryesor të qytetit pothuajse me 2 fish. Ne kemi miratuar tashmë dhe në Këshill Bashkiak prej disa muajsh planin zhvillimor të zonës të qark bulevardit. Është një zonë rreth 1.2 km2 e studiuar deri në detaje me rrugët sekondare që do të jenë rreth qark bulevardit, me madhësinë e rrugëve, me parqet, hapësirat e gjelbra. Mjafton të kujtoj këtu që në aks të bulevardit do të jetë gjithashtu dhe ai që quhet parku qendror i qytetit, një park i cili është për referencë rreth 6-7 herë më i madh se parku Rinia, rreth cilit më pas do të zhvillohet gjithë kjo lagje e re e qytetit, e cila për herë të parë, ndoshta pas shumë vitesh në qytet,
do kemi një lagje që do të jetë planifikuar në detaje në mënyrën se do të zhvillohet. Pra do jetë një parcel, le të themi, po quaj unë, e cila do jetë edhe urbanizuar dhe me infrastrukturë dhe me çdo. Do jetë një zonë e cila do të zhvillohet një periudhë 7 deri në 10 vjeçare me gjithë rrjetin sekondar të rrugëve, me banime, që do të jetë një ndër pjesat kryesore. Në krah të bulevardit do të jetë kryesisht me fokus komercial, zyra, hoteleri, po edhe shërbime publike. Sa e pengon kjo përplasja në politikën qendrore punën e Bashkisë së Tiranës? Apo ju e keni zgjidhur me këshilltarët e LSI-s? Padyshim që në momentin që ka një acarim të situatës së politikës qendrore, kjo ndihet dhe në bashki, nuk është fjellë që bie fakti që ne kaluam një buxhet në cilin as Partia Demokratike, as Lëvizja Socialiste për Integrim, dy aktorët kryesorë të opozitës nuk ishin prezent në Këshill Bashkiak, padyshim që është një vlerë e munguar për demokracinë e qytetit, sepse do të kishte qenë e udhës që buxheti ishte debatuar, kishte bërë një diskutim rreth tij. Opozita kishte thënë atë që kishte përthënë aty në këtë platformë që është ngritur për ta bërë këtë diskutim. Por nga ana tjetër, ne mbetemi të angazhuar që punët e qytetit mos ndalojnë, vazhdojmë të ecim përpara dhe vullneti i qytetarëve i shprehur nëpërmjet votës 2015 të mos synohet të gjërat të ecin me ritmin që duhet të ecin. Po si shpjegohet se shumë kush është i befasuar me këtë kalimin e këshilltarëve të LSI-s, se në parlament kërcet çizmja, këtu te ju vinë dhe votojnë buxhetin apo jo të gjithë. Po më ata që vinë. Unë besoj që në thelb është një gjë e shëndetshme që në Këshillin Bashkiak kemi qytetarë të cilët kanë qenë mjaftueshëm ndërgjegjshëm për votën qytetarët i kanë besuar dhe për të angazhuar votën e tyre në mënyrë që punët në qytet mos pengohen, por të ecën përpara. Kjo në fakt është një gjë për të përshëndetur dhe është një mënyrë që në fakt dhe unë mund të them faleminderit gjithë këtyre këshilltarëve, të cilët kanë zgjedhur që të vendosin ndërgjegjen e tyre qytetare përpara kave politike. Tani, në 2018, një cekët pak më parë, do të ketë rritje të çmimit të ujit, është miratuar tashmë nga enti rregullatori i ujit, kërkesa e Bashkisë Tiranës, po do të ketë përmirësim të këtij shërbimi, përmirësim të ndjeshëm, e kam fjalën. Apo nuk do të jetë i prekshëm në 2018 ende? Është ende herët. Atëherë do të ketë përmirësim të ndjeshëm në disa zona të qytetit. Ne jemi tashmë duke filluar, kemi avancuar mjaftueshëm me të gjithë studimin dhe me projektimin deri në detaj të një linje të re e cila të furnizojë gjithë zonën e Kasharit dhe Ysberishtit me një linjë të re uji, një zonë e cila mund kujtoj gjatë problematikës që patëm gjatë verës me krizën e ujit, pasi kaluam 102 ditë pa shi. Ajo zonë furnizohet e gjitha me puse, jo nga rrjeti kryesor, dhe kur puset u thanë, u desh që për disa javë rresht ta furnizojmë zonën me bote. Ndërkohë që do të kemi një investim të ri i cili do të çojë ujë nga Bovilla në gjithë zonë dhe për atë zonë të qytetarëve në fundin e vitit 2018, në fillimin e 2019 do të ndihet në mënyrë të ndjeshme ndryshimi. Por jo 24 orë. Angazhimi jonë është që 24 orë të shkojmë në krye të 5 vjetëve. Pra nuk mund të shkojmë brenda një viti. Sipas studimit japonez bërë në vitin 2012, qyteti ka nevojë për një investim rreth 220 milion euro, në mënyrë që të kemi mundësi që të kemi ujë 24 orë i gjithë qyteti. Së dyti, ne si vjetë fillojmë gjithashtu investimin për zgjerimin e pikës së përpunimit të ujit të Bovillës. Një ndër problematikat që patëm gjithashtu gjatë verës së shkuar është që teksa në liçenin e Bovillës kishte ujë mjaftueshëm, kapaciteti përpunues jonë, pra sasia e ujit që ne mund të filtrojmë, të klorojmë, të pastrojmë dhe më pas të zbresim qytet, të lëshojmë qytet, është limituar nga sa kapacitet përpunues ka pika nyja e përpunimit. Dhe ne gjithashtu dyfishojmë kapacitetin gjatë këtij viti të nyjes përpunuese, duke pasur më shumë ujë për cjellur në qytet. Gjithashtu do ketë një set investimesh nivelit të dytë, quhen pra nivel i projekte më të vogla, të cilat shkojnë në lagje të caktuara për të përmirësuar rrjetin në këtë lagje. Po, këto 220 milion euro të nevojitura sipas projektit japonez, i mbulojmë dot me këtë rritjen e çmimit, ose kam përshtypjen që jo, nuk i mbulojmë dot me këtë rritjen e çmimit, por ama gjëja që mbulojmë është përmirësojmë në mënyrë drastike parametrat financiar të kompanisë. Bujqësia Kanalizimi është një kompani e cila është pronësi të Bashkisë Tiranës dhe ajo kompani bëhet shumë më shumë e aftë për të marrë më pas për të kredituar
dhe për pas mundësi që ti investoj këto para. Sërish, parametrat e kompanisë nuk janë nivelin nevojshëm për të pasur mundësi për të financuar deri në këtë nivel, por ama i afrohemi teksa parametrat e menaxhimit të kompanisë përmirësohen. Në cilat zona do të jetë ndjeshëm ndryshimi që në 2018? Siç thash, zonat kryesore është zona e Ysberishtit, që do të jetë nga fundi i 2018-s, por më pas do të kemi një përmirësim në një pjesë të mirë të zonave që vjen si rrjedhoi e rritjes së sasisë ujit që ne kemi mundësi të përpunojmë. Kemi vetëm problem rrjeti në Tiranë, është domethënë i amortizuar apo ka edhe probleme që Atëherë, në fakt problemi qëndron në 3 nivele. Në nivelin e parë, problemi ka të bëjë me sasinë e ujit që ne mund të përpunojmë. Që duke dyfishuar e përmirësojmë, ka të bëjë me linjat e transmetimit, që do të thotë linjat e transmetimit quhen linjat tubacionet e mëdha, të cilat sillen ujin nga pikat e përpunimit drejt qytetit. Ato janë në fakt më dëmtuara dhe më të shtrenjta për të riparuar, dhe linja kryesore në fakt që sjell ujin nga Bovilla është e dëmtuar në mënyrë masive, se rrethoj ndërhyrjeve palikshme që janë bërë në të, dhe ne synojmë që ta rregullojmë, ta përmirësojmë atë. Dhe më pas pjesa e tretë ka të bëjë me rrjetet në secilin prej lagjeve, në secilin prej zonave të qytetit, të cilat janë shtuar shtoca metra një vit e shtoca metra një vit tjetër, dhe të cilat janë dëmtuar dhe të amortizuara, dhe nuk na japin mundësinë që ne të vendosim rrjetin nën presion për kohë gjatë, ta mbajmë për 20-24 orë nën presion. Kemi parasysh gjatë këtyre 2 viteve në thelb ne kemi pas një përmirësim të ndjeshëm të shërbimit, ne kemi kaluar nga rreth 7.2-7.3 orë në më shumë se 11 orë furnizim me ujë në mesatare në gjithë qytetin, por ama për sa kohë qytetarët ujin nuk e marrin drejt për drejt nga rrjeti, por e marrin nga depozitat e tyre, edhe sigurisht në 16 apo 17 orë nuk do kishin dalluar asnjë diferencë. Ndaj synimi i mirëfillt është që ne të shkojmë drejt ujit 24 orë, por është një investim i cili do të hajë kohë dhe punë sistematike për një periudhë 5 vjeçare. Në 5 vjet e keni premtuar. Po në infrastrukturën rrugore do të ketë ndryshime në 2018 apo edhe këto punët që ju vendosni në blloqe në përlagje do të vazhdojnë? Padyshim që po, ne vazhdojmë me rreth 50.000 metra katror rrugë riparime, që thotë riparimet lagjeve, riparimet rrugëve sekondare, si vjetë fillojmë riparimin e unazës qytetit, e cila ka rreth 10-12 vjet pa riparuar dhe ka nevojë për një riparim përgjithshëm. Do të ndodhë në 2018? Po, do të fillojmë punimet në 2018, mund zgjasin më shumë se sa një vit. Ne gjithashtu fillojmë punimet për zgjerimin në 2 kaha të lanës, pra teksa diskutuam për rritjen e aksit veri-jug qytetit, që është bulevardi, aksi linje perëndim, që në fakt është lana, ose rrugën në 2 krah të lanës, e zgjerojmë nga 2 kilometra në secilin prej kave, pra edhe në krahun lindor, nga materniteti në Shkollës, i cili ka filluar tashmë punimet dhe besojmë që do t'i afrojmë përfundimeve gjatë 2018-s. Ka mundësi andaj të Po, shkon deri te kura e Shkozës dhe më pas vazhdon drejt për te urët Shkozës dhe lidhet me unazën e re në Fark. Duke krijuar një aks tjetër, në fakt dalje tjetër për qytetin. Po ku parashikohet më re? Ajo, me besojmë se mund mbarojë gjatë 2018-s ose muajt e parë sërish të 2018-s. Një shfryrje shumë e madhe gjithë flukseve trafikut. Punimet kanë filluar dhe janë duke ecur prej disa muajsh tashmë, kështu që do të jetë një ndër projektet shumë të rëndësishme të qytetit. Gjithashtu në krahun tjetër, në krahun perëndimor të qytetit, nga vendi që njihet si Pallati me Shigjeta, vazhdon rehabilitimi i lumit lanës deri në aty ku lana takohet pak përpara Shqiponjës me unazën e re. Da arrim t'i lidhim dot? Patjetër, ato pra krijojmë një aks ri. Ky është një projekt i cili do të zgjasë rreth 2 vjet, 2 vjet e gjysmë batimi i tij, por ama na jep mundësinë që të zgjerojmë me nga 2 kilometra në secilin krah aksin horizontal të qytetit. Kush konsiderohet projekti më i rëndësishëm për 2018-ën? Ka një set projekte të rëndësishme. Projekti i parë është projekti i shkollave, sepse ne besojmë që në këtë mënyrë jap mundësinë që të mbyllim këtë thakmën e shkollave me 2 turne. Së dyti ne fillojmë si vjet investimin për pyllin orbital, i cili është një ndër projektet kyçe të planit urbanistik të miratuar gjatë këtij viti. Një pyll i cili rrethon qytetin dhe bëhet si një rrip i gjelbër i cili në gjithë rreth e qark qytetit. Po ecën me ritme të mira. Po ecën me ritme të mira, ndan në mënyrë specifike pjesën urbane nga pjesa periurbane e qytetit. Gjithashtu si vjet fillojmë në mënyrë shumë sistematike
financimin për rrjetin minimal të biçikletave, duke krijuar rrugët e biçikletave për të dhënë mundësi qytetarëve që lëvizin me biçikleta të kenë mundësi që të kenë rrugë të ndara fizikisht nga rruga e makinave dhe ne shpresojmë që kjo të shtojë në mënyrë të madhe përdorimin e biçikletave nga qytetarët. Gjithashtu sillojmë një bashkëpunim me një kompani të madhe quhet Mobike. Gjatë muajve të parë këtij viti do të sillim rreth 4000 biçikleta të reja që do të jenë përdorim nga qytetarët në qytet. Nëpërmjet një mekanizëm, po një mekanizëm shumë interesant, nëpërmjet mund të hapen nëpërmjet telefonit dhe mund të merren kudo që janë në qytet, pra mund të gjenden në çdo vend të qytetit. Dhe të përdorim një çmim fakt shumë të ulët. Çmimi për to do të jetë për 1 orë më pak se sa një bilet autobusi, duke dhënë shumë mundësi qytetarët të përdorin në mënyrë të vijueshme në vende të ndryshme në qytet. Dhe ti me bicikletën e? Pse çudi duket? Tirana në fakt Tirana është një qytet shumë i mirë për të cikluar, për të ecur me biçikletë, sepse është unë përfundosh dhe me fraktura në spitalin me rrugët e posaçme do të jetë një gjë shumë e këndshme për të kaluar. Pastaj duhet dish të japësh biçikletën njëherë, ta mësosh njëherë biçikletën. Po ata që din të japin, ata përfundojnë, ata që din të japin s'të marrin. Ky aksi Shqiponja Zogujzi, a ka në plan bashkia të bëjë diçka se është kur del mbi kalimin e Kaza Italias, po them, është e tmerrshme kur shikon se ç'ndodh aty poshtë. Kjo përplasja e makinave që dalin nga autostrada apo që vinë nga veriu dhe futen në Tiranë, a mund të marrë një zgjidhje, ka një studim? Unë di që ka diçka që po lëviz. Shqetësimi jot fakt nuk ka të bëjë me nga Shqiponja ke Zoguzi, ka të bëjë fakt me nga Kaza Italia ke Shqiponja. Ose edhe kjo, po. Atje vjen e përplasur pastaj se pavarësisht se shfryhet këtej, po tani, ne besojmë shumë fort nga gjitha studimet që janë bërë nga ekspertë shumë të përgjithshëm që ne duhet kalojmë nga një trafik i cili synon gjithmonë qendrën në një trafik radial. Sepse çështja është që sado ta përmirësojmë atë rrjedhjen ke Shqiponja, që e cila duhet përmirësohet nëpërmjet një investimi realisht madh që po bëjmë bashkë me qeverinë qendrore gjatë vitit 2018. Që do ketë një mbikalim në kalim? Po, mbikalim në kalim. Problemi është që në thelb prapa ai do të përplaset ke Zogujzi. Aty të përplaset. Dhe po zi Zogujzi për pas do përplaset në qendër. Dhe vjen pikë që s'ka më ku ta çojmë. Po si le zgjidhni? Zgjidhja është vetëm shpërndarja radiale e trafikut, që do thotë njerëzit duhet të hyjnë në mënyrë vazhdueshme nëpër unaza dhe të zgjidhet hyrja në unaza dhe zgjidhja dhe aksesi i qytetit vetëm nëpërmjet unazave, jo nëpërmjet kalimit nga qendra. Në thelb ky është një problem që e ka çdo qytet i madh në botë. Pra se cili për qytetet mëdha, në momentin që të gjithë qytetarët turen në makina drejt qendrës, nuk kalojnë dot. Një pikë që është fizikisht e pamundur që mjetet kalojnë. Ndaj dhe kjo nuk ka të bëjë me sa shpejt evakuohen mjetet, dalin nga një rrethurullim apo nga një nyje. Ka të bëjë me sjelljen qytetare, me dëshirën për të ardhur me makina. Gjatë këtij viti ne fjala që bie fillojmë dhe me shpresë dhe i mbarojmë brenda vitit, 2 investime shumë të rëndësishme që janë 2 terminalet e autobusëve, terminali lindor dhe terminali perëndimor. Terminali perëndimor është diku afër Kaza Italias ke rrethullim ke kjo kthesa e Kamzës, në cilin të gjithë autobusat që vinë nga të gjithë veriu dhe jugu, pra nga gjitha jaks, do kenë mundësi të ndalojnë aty për të shkëmbyer qytetarët më pas nga transporti Që është tani në fakt aty të ish dogana, po është më afër dhe është tashmë brenda në zonën me shumë trafik. Atë përshtypje krijon që aty e ngarkon edhe më tepër ajo? Padyshim, po keni parasysh që tashmë kemi bërë një nëpërmjet këtij stacioni i cili është i përkohshëm derisa të mbarojë përfundimtari, kemi kaluar një pjesë trafikut që patjetër është atje, por përpara ishte gjithë në qendër. Pra të gjitha autobusat, 700-800 autobusa në ditë, vinin të gjithë në qendër. Një njëjta gjë ndodh në krahun tjetër, në krahun e rrugës Elbasanit, ku gjithashtu do të ketë një terminal tjetër, kemi ndërtuar dhe atje një të përkohshëm, i cili është qyteti studentit, por dhe ai largohet akoma pak më shumë. Do lëviz nga aty, do lëvizi, shpresojmë gjatë fundit 2018, ka rrethullim i lartë, në mënyrë që të japë mundësi transportit publik të qytetit ta bëjë këtë lëvizje, pra nga atje deri në qytet, ndërkohë që autobusat interurban lëvizin deri në atë pikë, duke ulur një farë mënyrë fluksin e mjeteve. Po edhe ndotje, pyetjet fundit, me transportin publik, se edhe ai nuk ndot jo pak, por përveç kushteve në të cilat janë qytetarët, udhtojnë me ato autobus.
Do ketë një ndryshim? Tashmë, kemi parasysh që ka ndodhur 2 ndryshime të mëdha gjatë këtij viti për transportin publik. Së pari, flota totale e autobusëve është pothuajse 2 fishuar. Dhe gjithashtu, pjesa më e madhe e linjave kanë updateuar flotën e tyre me autobusat shumë të rinj, cilë ndodhin më pak, janë më të ngrohta, më të ftohtë në dimër, janë më të pastër, më cilësor, pra kanë kaluar një cilësi më të lartë të autobusëve. Ne jemi duke studiuar. Po qytetarët s'ndalen, sa ankuari. Ka ankesa pafund. Padyshim që ka ankesa, por unë besoj që në thelb diskutimi duhet jetë relativ më shumë se absolut. Pra, situata është më mirë, përmirësuar në mënyrë të ndjeshme krahasim me 2 vjet më parë. Padyshim që transporti publik ka akoma nevojë shumë për përmirësime, por gjithashtu dhe kjo është në raport edhe me mundësinë tonë për të paguar, edhe me kapacitetin tonë për të paguar. 40 lekë. Në thelb, sepse nga ajo nis diskutimi. Nga ana tjetër unë besoj që sot për sot transporti publik është goxha më mirë nga çka qenë, është shumë më frekuent, është shumë më cilësor, shumë më i pastër. Linjat janë zgjeruar, pra prekin shumë pjesë qytetit dhe shumë zona të cilat më parë nuk shërbeshin fare nga transporti publik sot shërben, duke dhënë mundësi qytetarëve që të lëvizin në mënyrë më integrale në qytet. Ne jemi duke parë mundësinë gjatë 2018-s të fusim në Tiranë një linjë me autobusa elektrik, të paktën një linjë me autobusa elektrik, cilët janë 100% elektrik, cilët e para s'ndosin fare, sepse janë dhe dyta s'ndosin as nga ana e tymrave, po dhe nga ana akustike, po dhe janë shumë misor për mjedisin. Ne të falenderojmë. Ishte shumë kënaqësi që ishte mëngjes më në studio, folëm për investimet e 2017-s, por dhe ato që do të vijnë nëpërmjet buxhetit 2018-s miratuar pak ditë më parë. Ishte Arbian Mazniku, Nenkryetar i Bashkisë Tiranës, ishte emisioni 7:05 për ditën e sotme. Ne do takojmë sërish nesër në po të njëjtën orë, kalofsh një ditë sa më të mbarë. Mirupafshim.